è stato un albanese. Me siguri të gjithë ata që e kanë shkelur Italinë në vitet 90 e kujtojnë këtë zile alarmi. È stato un albanese, ishte avazi që shponte veshin kur dëgjoi, qëronte syrin kur lexoi, kruste shpirtin dhe ulte kokën e shqiptarëve në çdo mjedis. Ku shqiptari duhet jo thjesht ta fshihte, po mundësisht ta harronte fare të qenit shqiptar për t'u pranuar si njeri zakonshëm. Dhe ku njeriu i zakonshëm, shqiptari në kërkim të një jete të re përmes një pune të ndershme, ndjehej si një person në kërkim për fajin e vetëm që ishte un albanezë. Përplaseshin dy makina, gazetat shkruanin e stato un albanezë. Ndodhte një grabitje, telegazetat lokale informonin e stato un albanezë. Krye një vrasje, telegazetat kombëtare fillonin me lajmin e stato un albanezë. E kam dëgjuar me veshët e mi kur telegjornali raportonte nga vendngjarja e një krimi. Gazetari me mikrofon në dorë dhe me dritat e makinave të policisë që rrotulloheshin në sfondin e natës raportoi l'assassino è scappato e non è stato identificato, ma c'è la quasi certezza delle forze dell'ordine che è stato un albanese. Edhe kur ikte në drejtim paditur, vrasi i panjohur ishte un albanese. Ky ishte shqiptari në pasqyrat italiane të atyre viteve. Kur ne u shfaqëm në dylbit e Italisë si një ashtënzierje e rësirës fundetit, zhveshur nga gjithçka tjetër, përveç ëndrës së një parajsë e lirie e cila na thithte lart mbi ujë, gjysmë të vdekur me forcën e papërmbajtshme të imagjinatës së ushqyer me vite të tëra nga valët e televizionëve italiane. Aso kohë italianët nuk kishin fare stadinin që përpara sa të preknin brigjet e Italisë. Shqiptarve ju i honte shpirti nga libertaja dhe nga felicitaja e albanos dhe rominës. Ju buqiste gjoksi nga zhurma e ardhur deri në shtëpitë e tyre prej stadiumeve të Serie A-s dhe ju dukej sikur dhe kupën e botës 82-shit e kishin edhe ata pjesë të tyre. Ju ishte bërë mendja si një magazin sendesh të vjedhura nga valët e palishme të programeve televizive italiane, ku kishin futur çdo album të Celentanos, çdo trofe të Sanremos, çdo reklam të Karuzelos, çdo fustan të Rafaelës, çdo personazh të telenovelave të Rajit dhe të Mediasetit. Falsa e sa inkursionesh në përnat, në balkone dhe në taraca, për të kthyer antenat nga perëndimi, njësoj si ushtria popullore kthente kundër ajrorët në pritje të avionëve anglo-amerikanë. Italianët nuk e kishin fare idenë se përtej asaj që dukej, asaj jashtëzierje njerëzore nga umnera e ferit dantesk të komunizmit matan Adriatikut dhe pamje së albanezve që papritur filluan të shfaqen në përrrugët e Italisë si ata figurantët e filmave nga Mesjeta, duke ecur si të goditur mbrapa kokës dhe duke përsëritur amiko, amiko, ku do mbanin hapin, fshije një shpirt i marrosur më italian se italianit më të flakë. Një adhurim deri në vetmohim i një Italie
që në mendjen e shqiptarëve kishte marrë pamjen e një toke të shenjtë, ku gjendej parajsa e kësaj bote. Një dashuri e verbër pa kushte, e cila nuk i linte gjë mangut të gjitha dashurive më të mëdha platonike. Por fatkeqësia e madhe ishte se në të njëjtën kohë Shqipëria në sy të Italisë dukej si një ekran televizori kur ikin dritat, e zezë, e palexueshme, e rrethuar nga errësira e një gjysmë shekulli. Qysh kur italianët e fundit e kishin parë, atëherë kur humbën luftën pushtuese dhe shqiptarët i morën nëpër shtëpi, i fshehen nga nazistët, i ushqyen dhe i trajtuan si familjarët e tyre, deri sa i përcollën për na dhe. Në sytë e italianëve të viteve 90, asgjë nuk e lidhte Shqipërinë e para luftës, provincën e dikurshme të Italisë, kujtimi i cilës ishte flakur në mbeturinat e historisë italiane të fashizmit me Shqipërinë komuniste, që pikërisht nga e kaluar ishte mbarsur si pjella e imponuar e një shtatzanie të mbrapsht. E kush nuk i kujton ato kohë me damkën e statuën albaneze, kur zienin debatet në kanalet politike italiane. Ishte koha e një farë Umberto Bossi, një tip që bëri thirrje që shqiptarët priteshin në det me pushkët e ushtrisë. Një personazh që dukej sikur kishte dalë nga filmat komik, i cili kthej bëri çorap Italinë, andej shkoi i bleu djalit diplomën tek një nga ato universitetet kristal dhe vitrina të Saliut II.